Në stërvitjen e Llapit ndëzhoi vetëm zëri Tahir Batatinës. Futbollistët dukeshin të motivuar dhe pa më dyshje i bindeshin urdhrave të tij. Trajneri nga Podujeva po mendon për titullin e kampionit, andaj nuk ka kohë për të humbur. Po mendoj që gjithmonë pranvir Llapi ka qenë orë fort për çdo kundërshtar. E dim sezonin, por se të mos i vjet, besoj se do të jetë shumë edhe më forcë sa viteve që lan pas. Të e di që ndoshta është i raport që Llapi ka një skuadër me nivel të lejtarëve shumë cilësor në çdo repart. Dhe mendoj që brenda një skuadre, dy skuadra, të cilat asnjëherë nuk e moj si trener, apo të bëj deklarata se nuk kam skuadër të mirë, më mungon kjo, më mungon ajo, por marr situatë nëse mos rezultatet. Por do ta bëjnë maksimumin të revalizojnë skuadrën kampionit që është aktuale dhe që pozitën e parë Ballkanin. Dritën mendoj që trijat janë me kualitet për afër, tri skuadrat, fare nuk dallojnë nga kvaliteti, por teoria e kampionatit fillimi do të ndikon shumë, besoj që do të arrisim bardhë pse jo në fund të arrijmë objektivin që ka Llapit të jenë pozitën e parë të shpallet kampionatit. Nëse arrin qëllimin e madh, Batatina më shumë mundësi do vazhdoj karrierën jashtë Kosovës. Do të thotë nëse arrin objektivin të bëjmë kampion, mund do të bëj lvizje. Arsyeja pse do të bëj lvizje është të e di do të thotë që trajnerat tonë kosovar në këtë drejtim kanë punuar pak më lart, nuk e kanë thyë ata bunë që dalin nga jashtë dhe të tregojnë vlerat e tyre. Të di që në moment pa dalin si trajnera jashtë për të tregu vlerat tona skuadrat evropiane, skuadrat e mira nuk mund të pasurojnë mirë futbolin e Kosovës. Dhe do të të më refuzu edhe në këtë kafat kalimtarë shumë skuadrat mira. Mendoj të që mund të bëjnë një lëvizje, por lëvizjen të të bëjnë të një skuadrë e cilja ka një projekt të fatxat, një projekt cilin ato shkoj për të tregu vlerat e mija, nuk shkoj të një skuadrë për të bëjnë avantura, nuk shkoj për të në qëndruar 3 javë ditë, 4 javë ditë. Por para prakisht diçka të madhe, po mendon të arrijë edhe në garat evropiane me skuadrën aktuale. Thuj se me një komira në Evropë, por nuk duhet farë të lirëmi që me një komira në Evropë, duhet punojnë a shumë për të arritë objektivin madhorë. Mendoj që Llapi me cilësin që kom brenda skuadrës, ekipes në Evropë, besoj që do të jetë i raport që ndoshta do të të kalojnë edhe ato që ka bo Ballkani. Qëllimi jam është të kaloj dhe të futëm në fazë grupe me këta lejtarë. Ky ka qenë qëllimi jam pse asnjë lejtarë s'kam lirë nga Llapi. Qëllimi jam ka qenë jo vetëm Liga Kosovës, por pjesëmarrë në garat e Evropës të bëjnë një paraqitje të mirë të nitosë dhe besoj me këta djem që mund të tregojnë vlera të larta. Se bardhë dhe kaltri synojnë shumë këtë sezon, tha edhe gardioni Portës Ilir Avdyli. Se Llapi ka bënë performancë mirë në sezonin vjeshtor, jemi të nosim me ato si këna rritë, por e jemi pregadit mjaftushëm me nej për me vazhdu të njëtë me rritëm në pranverë. Llapi gjendet në pozitën e dytë në tabel me 34 pikë, 6 më pak se Ballkani që është lider. Deshën e parë në sezonën pranverore do zhvillojnë kundër Dritës, dhe cila është treta, por me pikë të njëta. Pjesa tjetër e kampionatit duke që do tjetë një dramë në vete.